Kryeministri i vendit Zoran Zaev është shfaqur kontradiktor në deklaratën e tij për sa i përket përmbylljes së kapitullit të marrëveshjes së Ohrit. Ai nga New Yorku theksoi se me miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, marrëveshja e Ohrit e përfundon misionin e saj. Zakonet za upotrebata na jezicite je nešto koje što predstavlja posebna pravno-formalna prečka na kompletno realiziranje na Ohridskiot ramkoven dogovor. Njego zatvaramo Ohridskiot ramkoven dogovor. I ne samo to, даваме можност конечно да се стават во архиви сите овие прашања отворени и конечно сите да се насочиме кон прашање кои што, како што реков, живот значат, економија, работни места, образование, здравство и сето она што ги интересира подеднакво сите граѓани на Македонија. Pas intervistës së tij dhënë për emisionin 360 gradë, sot nga Shkupi, kryeministri ndryshoi qëndrimin e tij kësaj radhe. Ai vlerëson se marrëveshja e Ohrit do të përfundojë kur bashkësitë etnike do të gëzojnë barazitë të plotë në raport me shtetin. Ostanova ramkovni dogovor. Mbetet që marrëveshja e Ohrit i realizoi të gjitha premtimet e pritura, një nga ato është përfaqësimi i barabartë i bashkësive etnike më të vogla. Dhe kjo është një temë për të cilën Maqedonia duhet të vazhdojë të punojë, qoftë qeveria, por edhe kompanitë private dhe të gjithë të tjerë që jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Edhe zëvendës kryeministri për Eurointegrim Bujar Osmani, në 16 vjetorin e marrëveshjes së Ohrit, theksoi për televizionin ton se propozim ligji për gjuhët nuk nënkupton përmbyllje të marrëveshjes së Ohrit. Propozim ligji për përdorimin e gjuhëve avanson dukshëm përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, por marrëveshja e Ohrit ka shumë tema që kanë bënë me raportin shqiptaro-maqedonas për depozitën e shqiptarëve në Maqedoni. Ndërkaq, amandamenti i 4 i kushtetutës së vendit, popullin maqedonas e paraqet si ekskluziv duke përfshirë më poshtë edhe komunitetet tjera. Qytetarët e Republikës së Maqedonisë, populli maqedonas, si dhe të gjithë qytetarët të cilët jetojnë brenda kufive të saj dhe të cilët janë pjesë e popullit shqiptar, popullit turk, popullit vlla, popullit serb, popullit rom, popullit boshnjak dhe të tjerë, duke marrë përgjegjësim për të tanishmen dhe të ardhmen e MOD-ut të tyre, të vetëdijshëm dhe falendërues ndaj pasardhësve të tyre për viktimat dhe për kushtueshmërinë në detyrat e tyre dhe luftën për ndërtimin e Maqedonisë së pavarur. Përpara se të merrte mandati, kryeministri Zaev dorëzoi garanci me shkrim deri te presidenti Gjorgji Ivanov, duke u betuar se nuk do të prek karakterin unitar dhe kushtetutën e vendit, çka nënkupton se ndryshimet kushtetuese, siç pretendojnë partitë shqiptare, janë të parealizueshme për momentin.